Se sot manipulohet me emrin, sot për shembull secili e shën një mjekë shkurton pantollat, falet me tekbire dhe e qunë vetin, unë jam selefi. Me po mund me të grabit qik, me bo zina, edhe i thot vetit unë e selefi. Mund me të arxhu mjekë dhe një matë madhe se që e ka me dalavere, me rena, me mashtrime dhe i thot unë e jam. Pse e ti selefi? Se e ka mjekë në madhe. Punë e madhe që e ki mjekë në madhe ti. Ose pantullat e shkurt. Të e precisive të pasusit të ehli sunnetit. Me për në gjamë Resulullah s.a. Mirë po, kjo ty nuk të bënë. Qa ma e keqe për shumë për shofën e njerës që e marrin të drejten me qujtë vetin, për shumë një ditë në internet, kishë marrin, janë i kishti, emnat, që ky hoxha, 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 që ky, që ky, që ky, do emna, kur si kom ni, këta janë hoxhallarë se lefi, qërë, bërlot, qëta veq janë. Kër kuj s'ka drejt në këtë formë me bot tarikat me nëheqin. Metodologia nuk o tarikat. Nuk është tarikat se lefi lëki. Qëta janë hoxhët e se lefive. Qërët janë bidat qi. Vetë që ta janë, që ta janë bidat qi që e thënë qëtë fjallë, që ta janë bidat qi që e bëjnë kufizimin në njerëz të metodologjisë. Që kanë selef? Selef janë i parë, e salih të mirë, të parët të hanë të mirë. Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Alia, Saad ibn Ebi Waqqas, Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud dhe sahabët e tjerë. Ten selef. Tabinët, Hasan al-Basri, selef, Ebu Hanifi, Imam Maliki, Shafija, Imam Ahmedi, selef, që do të të parët. Dësa, ti nëse e pasën rrugën e të parëve, ki mundësi me qenë metodologjinë e selefive, të parë, të parë, sa të jenë të parët, për s'ki drejt me thonë, veç na jena. E që kjusë, kjo është ndalume, kjo tarikat, kjo fanatizëm, dhe kjo bidat për kufizimi me njerëz i menhegjit. Na jena, ju sini, që ta që e bënë që të ndasi, këta janë bidat qitë e umetit. Dhe kjo fjallë është e Shekhu Thejminit, kjo fjallë është e Shekh Albanit, kjo fjallë është e Shekh Bimbazit dhe ulemave të tjerë, që kanë vrejtë kësi pretendimet të disave për me privatizu metodologjinë. Ska privatizim. Gjdo njani që pasën librin Allah dhe sunetin e pasën Muhammed a.s. dhe rrugën e të parve, a i mund me qujtë vetin selefi. Kjo s'ka të baje me dukjen tënë dhe të jashtë me heq. Ose dikush tjetër që e merë për sipër, mjë ka dzu kush është shehit, kush është shehit, i qëtë fotografit, që kjo është shehit, që kjo është shehit, që kjo është shehit, që kjo është shehit, kush ta ty që është shehit akta. Akidja e sunetit është për kërkën s'kemi të drejt me thonë që kjo është gjenneti ose është gjehnemni. Allah i vlerëson jetët e tyne. Vetëm atë që Allah i ka kalzu në Kur'an edhe pejgamesa më sunnet, se këta janë shehida, vetëm për tilët mund të themi ka qenë shehit. Për të tjerët, për asë njonin zgudzim me thonë është shehit. Padaj, këto janë devijime të njerëzve që mendojnë se janë pasus të sunnetit, po në realitet janë duke bo bidate dhe i ka mashtru shejtani dhe i ka qit prej hakut, prej pasimit të së vërtetës. Prandaj, të parët që kanë punu me Kur'an dhe Sunet, që ata quhën selefu salih, po dhe sot lejohet mu quhët njëri selefi, nëse punën me punën e ty, e ty në, dhe si cili mundet me qeni ti. Ja, kjo nuk është pranë privat, kjo nuk shkon me vull. Unë e jem, kjo është. Unë e si jem, aj është. Si cili që pasën Kur'an dhe Sunet, dhe nëse si thot vetit, aj është prej selefu salih prej të mirëve pasuzve të Kur'anit dhe sunetit të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Veç njësë të largu prej dinit e disa tjerë të jau gërdit dinin kërë thu së të selefia e të këshurën së kërë më konë të tarikat e këta të medjeve të përëndimore i thajnë mase vehabi me emnin e Abdul Vehabit një burit të madhë të daveti që ka jetu në shekullin 18 në Arabin Saudite të Soqit teritorin e Sydhezës Arabe. Edhe e pysesh njërin, që kanë vehabi, a këta e janë që e kanë prish dinin. Kusha ky, zdi kur gjo. Livadha. Për ta, shpanë s'ko sello, me folë për Abdul Vehabin, ose me folë për naj katun Spanje, sa i di katun dhe të Spanje, s'ja që di për Abdul Vehabin me folë. Po më rëndësi është me sha, se media për shajnë, si t'ka mjekër, duhet me sha. Si t'falet ndryshe, duhet me sha. Edhe me i thani, ata janë kështu, ata janë kështu ne. Që ta njerës që etiketojnë të tjerët me emna nuk janë prej ehli sunne
wal gjema.